Kjo që shihni në foto është gjyqtarja e GKKO Atalanta Zeqiraj, e cila ka lejuar SPAK dhe BKN të kontrollojnë banesën e gazetarit Elton Qyno, duke i terrorizuar familjen, të kontrolloj makinën, të bastis zyrën e ti dhe të kërkoj në për Tiranë dy telefonat e ti me pajisje speciale, duke i dekonspiruar burimet që mbrohen me ligjë. Gazetari mund të tregoj burimin e lajmit vetëm me vendim gjykate të formës së prerë dhe në rrethana të jashtëzakonshme. Pra paskena mëson se gjyqtarja Atalanta Zeqiraj, e cila ka kaluar vetingun me pengesa dhe që deri më tani ka dënuar vetëm policë për bakshishe, ka urdhëruar të bëhet reprezalje në shtëpinë e gazetarit Elton Qyno, i cili u mbajt peng nga prokurori Behar Dibra, duke i bërë presion që të tregoj burimet e lajmeve që publikon. Në aksionin kundër gazetarit kanë marrë pjesë edhe Altin Dumani e Arben Kraja. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, përmes ONM-s, kërkuan largimin e saj nga drejtësia pasi nuk justifikonte pasurinë dhe se babai i saj merrte tendera publik. Atalanta Zeqiraj u konfirmua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, KPK, më 30 qershor 2021. Nga hetimi administrativ, rezultoi se ajo nuk kishte pasuri të paluajtshme, por përdorte pa kundër shpërblim një apartament të blerë nga babai i saj në Vlorë. Prej KPK-s, u konkludua se baba i subjektit kishte pasuri burime të mjaftueshme financiare për blerjen e apartamentit në Vlorë dhe të një tjetri në Tiranë, edhe kjo pasuri e përdorur nga gjyqtarja Zeqiraj gjatë kryerjes së stazhit pas përfundimit të shkollës së magjistraturës. ONM rekomandoi që çështja të rishihej nga KPA, duke argumentuar se interpretimi i KPK bazuar mbi proporcionalitetin nuk ishte i qartë. Bazuar në këtë rekomandim, komisioneri Dariel Sina konstatoi se në vendimin e komisionit paraqiten rrethana të tilla ligjore që e bëjnë të cënueshëm në tërsinë e tij. Ai kërkoi kolegjit që të marrë në shqyrtim çështjen dhe të ribëj vlerësimin e pasurive në përdorim dhe posedim të subjektit të rivlerësimit me burim të deklaruar nga të ardhurat e babait të saj. Në kolegj u trajtua edhe konstatimi për gjendjen e konfliktit të interesit të subjektit për shkak se shoqëria e zotruar nga babai kishte fituar tendera publik. Megjithatë, komisioneri publike Irena Nino, që zëvendësoi Sinën gjatë konkluzioneve përfundimtare, arsyetoi se konflikti i interesit nuk mund të penalizonte subjektin dhe kërkoi lënie në fuqi të vendimit të komisionit të vettingut, shkalla e parë. Kolegji pranoi tërheqjen e komisioneres publike, duke lënë në fuqi vendimin e KPK-s. Atalanta Zeqiraj tashmë do të mbahet mend për një akt të paprecedent, kamikaz dhe të palishëm ndaj mediave, të cilat deri sot kanë qenë aleati më i madhi SPAK dhe GKKO, marrë nga prapaskena. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.